Ndërkohë, Elezi, si e keni parë atë çfarë ndodhi me çështjen e vulës? Po ne kemi diskutuar këtu që kjo ka pas për të ndodhur. Nuk mund ta kthejmë rrokopuj kok përmys demokracisë. Jo, për hir të vërtetës, si pjesë e mirë mendonin që vula do të qëndronte tek Basha. Për shkak edhe të mbështetjes që mendohej që kishte. Ka nga 11 vjetori e këtë që them që nuk ka kuptim që vula të kaloj te Basha përderisa ka një parim të shumicës në demokraci dhe brenda subjekteve politike. Është parim shumë i rëndë mbi të cilën ndërtohet gjithë demokracia. Po. Nëse për procedurë. Po. Gazmend Bardhi dhe Sali Berisha u konfrontuan në 11 dhe 18 dhjetor për çështje procedurale, sepse Berisha nuk i mori ato letrat për t'i çuar zyrtarisht, po i mori që te Edi Rama e tjerë me radhë. Kur verifikohet që dukshëm me shumicë njëra palë dominon palën tjetër, pala tjetër duhet të rriqet me moral logjikisht, nuk duhet të vazhdoj betejën. E vazhdon. Po. Është çmenduri. Çmendurin gjithë secili nuk mund ta analosh në demokraci edhe çmendurin. Por nuk ka rrugë. Sepse do ballafaqohesh me zgjedhje, do dalësh dopte dhe do dalë gjithë ajo që kaloi. Rruga e vetme ishte që këto betejën për demokraci mos ja linim Sali Berishës në dorë. Se nuk ishte i besueshëm Sali Berisha për betejë për demokraci. Këto kujtun se do e kapim vulën, do ikim aty matan, s'na kap dot Sali Berisha, nuk është kjo. Në Partinë Demokratike, dhe që është një parti e madhe, nuk është parti e vogël, ka përplasje mendimesh të kundërta brenda. Dhe ti duhet ta fitosh atë mjedis. Si e fiton, të lutem, të lutem, se jam lodh me eksperimente koti. Kjo betejë bëhet kur ti futesh nga arve rregulla loje, sepse këta të vjedhin gjithë votat. Lulzim Basha të vjedhë të votat, këtë vjedhë. Ti vjedhën gjithë, më e kanë kulturën e tyre që të vjedhën votat mërë në partijës. Po ndodhi kjo, aty nuk mund të ketë më unitet në atë partijë. Dhe ajo që farë unë ju kam thënë vazhdimisht, atyre që mendojnë që modeli Berishës nuk është fitus, ne du të balafagjohemi se nuk është shumicë. Dalin gjithë rrenë në mënyrën më të paturpshme që modeli Berishës e shumicë mërë në PD-s. Jo mërë burë, se e kam braktisë Partinë Demokratike sot. Sali Berisha me gjithë format e veta që përdori në momentin që unë kam qenë balë për balë Berishës në garë, ka arrit 23.000 vota duke të lëru shumë. E 3.000 sa vota ishin të mijat, shkun 26.000. Dhe e kupton ti se janë 20.000 tjerë që e kam braktis procesin fare. Ju vjen mërzi. Dhe, po të ndodhte ajo, që në momentin që Berisha filloi këto, mi thonë, po, stop, se jemi shumë që e kërkojmë të edhe parateje, që keni 8 vjetë pushim pa e kërku, Berisha nuk do kishë dominantë. Qa bëri Berisha? Bëri gëjstë nëntën si desh vetë. Bëri regullat si desh vetë. E kaloj Lulzim Bashën, sepse Lulzim Basha kishte një, se kush jam soj këtë metodë në djetorë 2018-ës, që 1900 karike të numëron të për 5.000 votusër. Ishte skandal. Berisha bëri një model tjetër. Tha pse ti numërojmë votat ne? E kjo pasaj, kur ti thush njani 1900 karrike, janë 5.000 votus. E Berisha nuk numërëm votën, i kërkoj me letër, me procedur. Ure, sa vota kam marrë mrena partijës time? Albana vo, e di Albana, thot. E kupton se cila është mardhënja e kryuar. Pra mardhënja që duhet kishim gjithë në që mendojmë që modeli Berisha, jo si këto, që kapën vullën dhe ikën anë matan se mështë nga marri vullën Berisha, se vjen në regulli dhe ta marrë vullën nga dora, po është rezistencë, vla, dhe është beteje gjatë rezistenca për të mund një struktur të ngrejtur për 30 vjetë, nuk është edhe, se po fliste edhe Endri, qëpar dhe po thoshte që në ndimoni ju, këto i ndimoni aksioni vetë spari. Ok, struktura fitoj, Elezi, struktura fitoj. Si struktura? Pra, se... 11 vjetori fitoj, se ishte shumicë, për tjetër që fitoj, do fiton, të që do bëndë? Elezi, tani...